Për muaj me radh, qytetet turistike kanë qënë të boshatisura, por tani i njerëzit kanë filluar të bëjnë plane ultime të ushqyra nga premtimi i vaksinës kundër Covidit. Duat shohë diçka tjetër përveç 4 mureve të shtëpis. Mendoj se shumë prej nesh këtu në Britani, po vuajmë të njëjtin stres, sa mirë do t'ishtë si kur të shihë në më diçka ndryshe, me zi e pres. Ky padurim dhe shpresa për i hapje nga vaksinat ka rezultuar në shtim të interesimit për prenotimet e utimeve turistike starting to look at booking for later on in the Kemi filluar të shohim rezervime për në fund të verës. Shohim që njerëzit po shfaqin më shumë interes dhe po tregohen më aktiv në plane. Së shpejti, njerëzve në Britani mund të kërkohet të hapin një aplikacion në celular që shërben si pasaport vaksinimi për të vërtetuar se mund të frekuentosh bare e objekte publike. Disa drejtuesh sektorësh e mbështesin këtë ide. Charlie Mullins drejton një kompani për punime hidraulike. Ai thotë se nuk do të marrë në punë njerëz që nuk kanë pasaport vaksinimi. Aktualisht njerëzit do të zvarriteshin pa rroba në përbor për të bërë vaksinën. Përse ta bëjmë kaq të komplikuar? Kjo mënyrë na jep mundësi ta vëmë situatën nën kontroll. Nëse pasaportat e vaksinimit fillojnë të praktikohen në mas, ato mund bëhen çelësi që u garanton njerëzve pjesëmarrje në grumbullime masive si festivale apo bankete, të cilat u anuluan gjatë pandemisë. Por kjo ide ka hasur në rezistencë në disa grupime. Juristi David Samuels paralajmëron kompanitë dhe vendet që po e peshojnë këtë mundësi there are a group of people with certain medical conditions. Nëse bëhet fjalë për njerëz që kanë probleme të caktuara shëndetësore, ata mund të jenë të përjashtuar nga vaksina. Ka njerëz që nuk duan të vaksinohen për arsye ideologjike. Këta individ do ta shohin si të padrejtë përjashtimin nga shoqëria pasi nuk kanë pasaporta vaksinimi kur bëhet fjal për udhëtime ndërkombëtare dalin ndërlikime të tjera që kanë të bëjnë me kornizën ligjore. Nuk pritet që kompanitë e fluturimeve të përqafojnë idenë e pasaportave të vaksinimit. Mund të duen 25 vjetë për të rëndë akord për standarte ndërkomtare për këto pasaporta. Unë mendoj se mjafton të kesh konfirmim nga mjeku i familjes, apo nga klinika ku je vaksinuar. Me gjithë pikpyetjet, shumë qeveri po analizojnë propozime për të kërkuar dokumentacion që vërteton se personin nuk përbën rezik për përhapjen e virusit. Dani Marka tha në filim të muajit se po bashkërendon veprimet me bizneset për të kryuar një pasaport digitale për vaksinën kundër COVID-it duke e reklamuar si përpjekje drejt normalizimit duket se edhe kryeministri britanik e mbështet këtë ide. No that people, Nuk ka diskutim se këtë drejtim do të ndjekin shumë vende, ato do të kërkojnë pasaporta vaksine kundër Covidit, ashtu si që kërkonin provë se personi ishte vaksinuar nga ethet e verdha apo së mundjet e tjera. Do të praktikohet në shkallë ndërkomtare. Nga që ende nuk dihet si do të ndryshojnë reguloret nga një vend në tjetrin, shumë njërës për momentin po bëjnë plane për ultime brenda vendit të tyre.